Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër vlog këtu në kanalin tim. Në videon e sotme do të testojmë website-in New Chic. Është një website i cili ka një mori dhe shumë llojshmëri zgjedhjesh dhe çmime shumë të mirë. Se si do të jenë proporcionet midis çmimit dhe cilësisë, këtë mbetet që ta zbulojmë në këtë video. Unë kam bler, kam zgjedhur diku te 10 ose 12 produkte, të cilat do t'i shikojmë të gjitha bashkë. Shkojmë te produkti i parë. Produkti i parë është një kostum. Unë i kam hapur dhe i kam ekurosur, që edhe të duken më mirë tani që ti vesh. Nuk i kam provuar akoma, por dit ju them që sa po i hapa i hekurosa dhe tani po bëj video. Atëherë kemi një kostum, pantalona dhe xhaket, duke qenë se tek puna e re e kam të nevojshme sa më shumë gjëra serioze që të kem. Dhe këto janë pantalonat, atëherë vinë me, si që shikoni, me etiketa dhe me çdo gjë. Kjo këtu për shembull është nga Zansea, ndoshta New Chic është një website i madh edhe ka kompani të ndryshme. Kështu duket produkti. Atëherë duhet të jem e sinqert me ju, duket i bukur, por duket shumë i holl në pamje të parë. Nuk e di, në foto duket pak më i plot, kostum më i plot, po ndoshta edhe fotoja të gënjen. Atëherë ka këto shpatullat me mbushje, gjë që më pëlqen, kurse pantalonët duket që do ta ketë belin pak të lartë dhe të ngushtë dhe mua më pëlqen shumë për këtë gjë. Shpresojmë mos të jenë të tejdukshme, por kjo ngelet për të parë. Ti provojmë dhe ti testojmë në trup. Produkti i dytë, e njëjta gjë si me kostumin, unë e kam hapur dhe e kam ekurosur sepse është një palto komplet e gjatë. Në foto në fakt duket si palto, pra materiali pak më i trash, por do të ishte gënjeshtër që ju thoja që kur e pash. Pra, duke që ishte një tip trikoje, materiali e gjatë deri në fund, pra jo aq stative si një palto e gjatë, është pak më e thjeshtë, kështu që këtë po e vesh direkt dhe po e u tregoj direkt që edhe ju ta shikoni. Okej, kjo është paltoja triko, atëherë mua më duket shumë moderne dhe më duket edhe shumë ngrohtë, ka këto dy xhepa këtu. Besoj që është një nga ato modele që vjen komplet oversize edhe që duket bukur me çdo gjë, sidomos ta vish një brënda edhe me ndonjë veshje të bukur, sepse unë tani jam thjesht me pantalona edhe me bluzë edhe me aksat e mi. Kështu që, okay, më duket e bukur. Tani për atë çmim që është marr, proporcionet ose lidhja është pothuajse, të thosha 85%. Për çmimin e marrë dhe është një model shumë i bukur që mund ta vesh në përditshmëri me fustane të gjata, të shkurtra, me pantallona. Kështu që do t'i jap 9 pikë. Më pëlqen shumë gjatësia, edhe fakti që është kështu si oversize edhe mund ta vesh kështu si BS. Do t'i jap 9 nga 10, 9 sepse unë prisja atë materialin pak më të fortë, por pjesa tjetër është okay dhe tani që e kam veshur kam përshtypjen që është edhe shumë ngrohtë, sepse ky materiali kështu kaq i butë të mban shumë ngrohtë. Kështu që 9 nga 10. Produkti tjetër, duket ngjyra duket shumë e bukur. Dhe kam përshtypjen që është një këmish satini, satën, që mua më pëlqeu shumë. O, këtë dhe këtë duhet ta kisha ekurosur. Gjithsesi ndoshta do ta ekuros tani para se ta provoj. Është kjo këmisha, o, kjo që ka shumë e bukur nga firma, po dhe kjo nga Zanzeja. Shikoni, materiali që nga shumë e bukur dhe më pëlqen shumë kjo pjesa këtu e jakës. Dhe si që shikoni në foto, është një ngjyrë që të bën për vete, kishte edhe ngjyra të tjera, ama nuk të ngjyrën e adhuroj, dhe kam përshtypjen që do ta vesh në punë me çdo lloj gjëje. Po e provoj dhe le ta shikojmë në trup. Materiali deri tani duket 10 nga 10. Atëherë kjo është bluza. Shikoni sa fluffy që është. Më pëlqen, unë e kam veshur kështu njëherë që t'ja tregoja komplet bluzën. Pjesa e jakës është thjesht një dashuri, po unë besoj që ose do ta fut një pjesë ose komplet dhe bëhet shumë moderne. Ngjyra që ka fantastike, tani më duhet një çantë që ta kombinoj
Shtu që shikoni si dalin gjërat që duhen. Sa më shumë të blesh, aq më shumë duhen. Okay, bluza është shumë e bukur. Më pëlqen materiali, më pëlqen modeli, më pëlqen simëri, nuk është e ngushtë, është pak si oversize, gjë që unë e adhuroj, edhe me funde, edhe me bluza, edhe me pantalona, me funde, me bluza, edhe me funde, do të edhe me pantalona. Ose ti mendon një kostum të lezetshëm, do duket shumë bukur. Unë këtë do ta vesh pa frikë në punë, për të dalë, ndoshta edhe në një darkë të lezetshme, do të vendosja një palbat të bukur të rënd, edhe ta ngarkoja pak. Kështu që bluzës do t'i jap 10 nga 10, është shumë e bukur dhe ja sugjeroj të gjithëve që pëlqeni këtë pjesën e satenit. Është shumë e bukur. Shkojmë te produkti tjetër. Shkojmë te produkti tjetër. Deri tani jam goxha e kënaqur me produktet. Është pak e vështirë, duhet të hekurose njëre, po unë edhe doja që t'i hapja para jush. Gjithsesi. Sa cute! Kjo është bluza tjetër. Ka këto palat këtu super të bukra. Mua do më duhet t'a hekurose edhe këtë, që ju t'a shikoni tamam. Por është një bluzë që mund t'a vesh me streqe të thjeshta, të ngushta, pantalona, xhinse të ngushta dhe besoj që do ri shumë shumë bukur. Më pëlqen materiali, është kështu si tip linoje, do thosha, e lëshuar, linoje dhe krem, do ta quaja, një ndërthurje të dyja, sepse është shumë e lëshuar si krem, po edhe lino, sepse është shumë e rehatshme kur e prek në dorë. Po shkoj ta akuroz, ta provojmë dhe ta shikojmë. Ky është produkti tjetër, a mund ta them që ky është produkti imi preferuar deri tani? Shikoni sa i bukur, nuk e di nga që po bje shia dhe më vjen ajo kënga ndërmend. E shiu pik, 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 vjen ai papushim. E ora tik, tak, tik, tak, vjen e djali shkon. Jo. E ora tik, tak, tik, tak, shkon e djali pret me padurim. Më pëlqen shumë, më pëlqen që është kaq shumë e ëmbël, më pëlqen që është kaq e lëshuar dhe besoj që do vishet vetëm në këtë mënyrë, pra nga jashtë, në mënyrë që mos t'ia humbësh këtë bukurinë e frullës. Kështu që bluzës të jap 10 nga 10, nuk do t'a komentoj, është e ëmbël si një karamele, si që jem dhe unë sot. Shumë e bukur, i këtëm zap. Po e mbaj këtë këmishën veshur, se më pëlqeu shumë, edhe po ju tregoj produktin e radhës, që është ky fustani këtu. Shumë i bukur, mendova që të marr një fustan për në punë. Më pëlqen shumë detaj i kopsave dhe pjesës së zezë. Kjo këtu të jep përshtypjen e një cope të trash në shikim, por në fakt është shumë e hollë, siç e shikoni edhe vetë. Besoj që ndoshta duket. Gjithsesi po e provoj në trup. Ky është fustani tjetër. Më pëlqen shumë, më pëlqen që është kështu i lëshuar. Do doja që ti kishte edhe këto dy xhepa këtu, por nuk i ka. Gjithsesi më pëlqen shumë. Komplet pjesa me të zezë, me këto kopsat edhe me xhepat tu, pa çka se janë falco dhe më ngëçërin të tilla. E adoroj fustanin, është shumë i lezetshëm, është shumë cute, mund ta vesh në punë pa problem dhe besoj që më nxjerr shumë çuplin. Ndoshta më ri pak më i madh dhe nëse do ta ngushtoja pak, besoj që do dukej edhe më bukur. Makinën qepse e ka, kështu që pse mos ta ngushtoj, por fustani është shumë i bukur. Prap, ka materialin e hollë, njësoj po thuaj se si të gjithë produktet, por ndoshta është dhe gabimi im që nuk e kam parë mirë, unë më pëlqen çdo gjë, përveç pjesës që jam pak e zhgënjur tek materiali. Për këtë gjë, do t'i jam një 9 nga 10. Më duket se asnjë produkt nuk kam marrë mirë, po besoj do japim. Okej, produkti tjetër, një fustan. Në fakt ndoshta, dhe te duhet i kësha e kurosë të gjitha i gjërat, se pas i e kurosë, duke ndër shumë të bukur. Sa i bukur. What? Okej, materiali duket yll. Në foto mendova se do ishte ajo copa e tutës për fustane, por në fakt është si tip satëni. O, sa i bukur! Tani, nuk e di se si do më rritë e pjesa e gjoksi, se është shumë e hapur, por nëse më rritë e mbyllur, shumë e hapur, do të mbyllë pak, se kjo është problemi gjoksi tim që nuk kam. Fustani duket fantastik, unë dhe shkoj të e kuros dhe do të provoj, gjithsesi besoj që do marri piket maksimale. Let's come ta e kurosim. E po si nuk pati një fustan që është me jakë vë këtu që të më rritë mirë?
Nuk e di, e kam të hapurën deri te barku, do me thënë. Shumë e bukur në gjyra, po ashtu është fantastike, kjo e kuqja e gjakut, shumë e bukur. Dhe kam madje edhe qizmat në fix këtë ngjyrë që do më shkonin shumë, kështu që më pëlqen, por nuk do t'i jap pikën maksimale, siç e thash, sepse nuk ri mirë te gjoksi, nuk besoj se është gjoksi një problem, është shumë e hallakatur këtu te gjoksi. Unë nuk ja sugjeroj që ta blini, ju e dini vet, mua më duket sikur ka një defekt dhe ka diçka që nuk shkon këtu, e shikoni? Kështu që nuk do jap pikën maksimale, do jap një 8 nga 10, 8 sepse është i bukur, materiali është fantastike dhe mua më duhet ta riparoj nëse duhet ta mbaj ose t'ia dhuroj dikujt. Sepse ose ta mbaj gjithkohës me karfice, nuk është se më duket zgjedhja e dur. Gjithsesi, ju e dini vet, unë nuk ja sugjeroj ta blini. Shkojmë te produkti i radhës. Produkti i radhës është kjo xhaketa këtu. Kjo prap nga Zanzea, mos ndoshta kjo është firma dhe New Chic është thjesht distributori, nuk e di. Kjo është xhaketa. Duket shumë e bukur. Materiali nuk është 100% si në foto. Këtë ja u them me siguri, sepse është shumë i hollë. Dhe është një xhaket për pranverë ose në fillim të verës, që këtu në Gjermani nuk është shumë ngrohtë. Nuk është një blazer i Mirfield. Copa e blazerit të Mirfield, sepse materiali ndoshta edhe mund të jetë, ja ta shikoj. Okej, okay, xhaketa si model më pëlqen, duket shumë e bukur dhe është e gjatë, që mund ta veshim edhe me funde. Gjithsesi, siç ju thash, materiali nuk i ofrohet fare materialit që duket në foto. Por modeli është i bukur dhe shumë i lezetshëm dhe shumë cute. Nëse materiali nuk është ai materiali i fortë dhe i plot, atëherë mund ta përdorim shumë mirë për në pranverë ose në vjeshtë ose në verë me diçka shumë shik poshtë, kështu që për faktin që materiali nuk është ashtu siç unë e prisja, do t'i jap një 8 nga 10. Kështu që 8 nga 10 besoj që ky model i ka të merituara. Shkojmë te produkti tjetër. Produkti tjetër është një produkt me kuadrata, o, këto e pas kemi nga Joins. Atëherë, produkti është një palto tutë e gjatë. Të njëjtën vërejtje kam edhe për palton ndër ato produktet e para, që në foto duket shumë herë më solide dhe këtu është pak më e butë, pak më rrobë. Ta shikojmë se si më rri. Okay. Ndoshta nuk ka materialin më të mirë të mundshëm dhe nuk e kam ekurosur shumë mirë, por ama në trup duket një dashuri e vërtet. Duket shumë bukur tek shpatullat më rri fix dhe ka këtë mbushjen katrore dhe poshtë pasaj më pëlqen që nuk ka rip që ta lidh këtu në mes, ka dy xhepa shumë funksional dhe ka një gjatësi fantastike dhe këtu e ka një pjesën e hapur. Okej, okay, më pëlqen. Pra do t'i jap edhe këti produkti 9 nga 10, 9 sepse nuk ka të materialin 100% si që unë e mendoja deri tani. Dhe nuk do t'i jap pikën maksimale sepse më zgënjeu pak materiali, po pjesa tjetër pastaj duket vërtet shumë e bukur. Më pëlqen çdo gjë. Kështu që ky ishte produkti i parafundit, ne le të shkojmë te produkti i fundit dhe shpresoj që të mbetemi në po këto ujëra të mira dhe ta mbyllim mirë video. Produkti i fundit është prapë një kostum. Mora edhe një kostum me fund, që ta kisha. Kam përfitim që duhet e kurosen. Materialet e një të shik. Nuk janë materialet më të mira në treg, kështu që keni parasysh gjërat që do blini, janë gjithmonë materiali pak më i holl, kështu që nuk do shkoja më për kostume ose për palto në këtë website. Të ja sugjeroja dhe juve, gjithsesi është vendimi juaj nëse keni dëshirë këto kostume që nuk janë ai materiali super i fortë, super solid, atëherë shkoni tek New Chic. Kjo është xhaketa, unë do ta ekuros që të duket bukur kur ta vesh, që t'ja u tregoj tamam. Duket po ashtu me mbushjen këtu të shpatullat që mendoj që do më rrinë mirë. Dhe fundi po ashtu që shumë i lezetshëm qënka, shpresoj që të më bëj. Si që për jo thosha, copa është pak e hollë dhe nuk ka as tar, as fundi dhe as gjaketa, gjë që e bën të duket pak e lirë, që t'jemi realist.
Un po' jo kuros, ti provoj dhe ti shikojmë se si merr në trup. Atëherë, ky është kostumi i fundit. Nuk di çfarë t'i them. Është pak i madh, siç e shikoni tek mëngët. Okej, gjaketa nuk më shqetëson që është oversize, sepse kjo më pëlqeu në fakt tek modeli. Por mëngët nuk është se më ngjisin shumë, janë shumë të gjëra dhe shumë të mdhaja, po mund t'i përthyem kështu. Dhe ndoshta ngjan më bukur. Okej, me mëngët të përthyera ngjan më cool dhe pak më moderne. Okej, me mëngët të përthyera mund ta vishja diku, kurse me mëngët ashtu nuk e di. Okej, kostumi është i bukur, ngjyra më pëlqen, duket si në foto, po ashtu edhe fundi më pëlqen, pas çka se prap dallohet që këtu më rrima. Kështu që besoj do ta ngushtoj pak, pra ta bëj diçka të tillë dhe pastaj do duket edhe më bukur kur ta vesh. Se... Që ta mbyllim tamam, doja t'ju theja edhe për shtypjen time të fundit. Atëherë, më pëlqyen shumica e produkteve, kanë të gjitha pak a shumë atë pjesën që materiali nga fotoja të gënjen pak. Edhe duket si diçka jo shumë e shtrenjtë, por produktet janë shumë të lira, shumë ekonomike, kështu që për të gjithë ata që duan të vishën bukur, por nuk kanë mundësinë të blejnë gjërat e shtrenjta, atëherë unë do t'ja sugjeroja. Mos harroni që të përdorni edhe kodin POSH që t'i merrni të gjitha gjërat me ulje. Ky është mendimi im. Nuk do thëja që është website-i më i mirë që kam provuar, por patjetër që është një nga më colorful, pra me shumë gjyra, me shumë zgjedhje, me shumë modele, kështu që këtu mund të zgjidhni shumë produkte që nuk i gjeni, sepse ka një mori zgjedhjesh. Produkti fare i fundit, por jo më pak i rëndësishëm. Last but not least, janë këto vatët që mua më bërën shumë përshtypje dhe janë fantastik. Të doja që ti kisha pasur kur u martova, nuk i kisha, kështu që thash, o do t'i marr, o nuk ka. Më pëlqejnë shumë, sepse janë shumë të veçantë dhe besoj që për në verë, për në plazh, nëse shkoni në ndonjë palë pushime, ose thjesht për të bërë një diferencë, diçka ndryshe, o kjo zemra që nga shumë e madhe. Mund të vendosni vetëm një, sepse dy pasaj do ishin too much. Interesante, interesante, shumë e bukur. Okej, ky ishte produkti fundit, mua më pëlqen. Më duket diçka shumë ndryshe që nuk e kam pasur, nuk e di, do ta vesh, nuk do ta vesh, ndoshta në verë, ndoshta mendoj të guxoj pak, të ndryshoj pak stilin tim, pse jo? Dhe me këtë produkt do ta mbyll videon. Shumë faleminderit që më ndoqët. Nëse ju pëlqyen produktet, të gjitha linqet do t'i gjeni në description box. Zgjidhni ndoshta ato që ju pëlqyen, përdorni edhe kodin për t'i marrë me ulje, edhe voilà. Provuam një tjetër website. Do shihemi në prova të websajteve të tjera. Ciao!